Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se u takuam. Sot bashkë me ju, do të mësojmë një sinë simore. Zhvillimi i shkencës dhe ndikimi i saj në shoqëri. Kjo një sinë simore hynë në kuadër të temës, zhvillimet kulturore dhe zbulimet shkencore. Rezultati i të nxënës të lëndës për këtë një sinë simore është identifikon të arritrat kryesore, shkencore në periudhën moderne dhe ndikimet e tyre në shoqëri. Pra ne, do të mundohem t'i gjejmë disa prej të arritrave të fushës së shkencës në periudhën moderne. Për të arritur këtë rezultat, neve na u duhet libri i historisë, klasa 7, faqe 42-43, fletoria e klasës, fletoria e detyrave të shtëpisë dhe stilolaps. Për fillim, ne kemi menduar një pyetje e cila na shpihet në një sinë simore. Pra pyetja ka të bëjë gjeni se paku 3 të arritura në fushën e shkencës gjatë periudhës moderne. Pra, për t'ja vlerësuar punën juve, unë vetëm një e kum shfaqë para juve, në ekranën e juaj, pra, është teleskopi i parë i Galileut, ndërsa dy të tjera i gjeni ju vetë. Një informacion që na ndihmon në një sinë simore, peshin e veshkë në ekran, pra, si që të teksti, pra, Evropa moderne që po lindte gjatë shekullit të 16, solli ndryshime të mëdha në strukturën shoqërore dhe në mënyrën e jetesës. Zhvillimi i shkencës përfshiu teknikën, teknologjinë, matematikën, astronominë, mjekësinë, biologjinë e të tjera. Në fushën e astronomisë ushquan 4 kolos të mëdhenj: Nikola Koperniku, Kepleri, Galileo, Isaac Newtoni. Zbulimet shkencore që sollën idenë dhe bindjet e reja që lëkonden frymën fetare, mesjetare, për botën dhe jetën, u krijuan bindje të reja laike, filloi vlerësimi i shkollës, i universiteteve, i shkencës, i librit dhe i kërkesës për informim. Pra, kjo është një informacion i cili na ndihmon pak a shumë të hymë në kuadër të kësaj një sinë simore. Shoqëria evropiane gjatë shekullit 16-17. Qytetet dhe struktura shoqërore në shekullin 16, solli ndryshime të mëdha në Evropë që përfshin të gjitha fushat e jetës. Qytetet ndryshuan pamjen, ato u pajesin me sheshe, me parqe e ndërtesa të larta. Struktura shoqërore në Evropë ndryshoi me shpejtësi gjatë shekullit të 16. Në popullsinë qytetare u krijuan 3 shtresa. Pra, të pasurit, shtresa e parë, shtresa e dytën, shtresa e mesme dhe shtresa e tretë, shtresa e oltë. Në kuadër të shtresës të pasurve, hynën pra administrata e lartë, fetare, civile e ushtarake. Pastajnë pronar të mëdhenje, të tokave, pronar të anijeve, ndërsa në shtresën e dytë bënën pjesë mjekët, nënpunës dhe mësuesit. Në shtresën e tretë bënën pjesë punëtorët, shegerët apo ndimësit e mjeshtrit, dhe peshkatarët. Mënyra jetesës. Në mënyrën e jetesës në shoqëri evropiane pësoj disa ndryshime. Në jetën e saj ndikoj shtypi, libri, shkolla, universiteti, përhapja ideve të reja dhe zhvillimi jetës. Ndryshoj edhe veshja, si për burrat, ashtu edhe për gratë. U krijuan raporte dhe marrëdhënie të reja mes njerëzve. Ndryshoj veçanërisht roli gruas në shoqëri, e cila tashmë merr të pjesë në prodhimin dhe shërbimet të ndryshme publik. Kemi një aktivitet për ju, pra ju në bazë të aktivitetit keni me përshkru dukuritë e reja në mënyrën e jetesës në shoqërinë evropiane. Ne i trajtuam më sipër mënyrën e jetesës dhe në bazë të asaj çfarë keni kuptuar nga jo pjesë që u trajtua, ju mundoni të kryeni këtë aktivitet. Përparimi i shkencës dhe i teknologjisë, gjatë shekullit të 16, shkencëtarët filluan të studionin botën, duke njohur ligjet e natyrës e duke e përdorur eksperimente shkencore. Lindën ide të reja për orët, armët, teleskopin, pompat e ujit dhe makina të tjera. Në ekranin e juaj, po ashtu peshen një prej figurave të njohura të kësaj periudhe kohore të periudhës moderne, i cili është merë me zbulime shkencore, e kene pra
për Galileon, i cili ka bërë zbulimin e teleskopit të parë për këtë periudhë kohore. Alkimistët përpiqeshin të kthenin metalet e zakonshme në arë. Leonardo da Vinci studioi mundësinë për të ndërtuar një mjet fluturimi, aeroplani. Ai në historinë e tij ka lënë 13.000 faqe të shkruara me projekte që u realizuan shumë shekuj më vonë. Pra veç në ekran peshin Leonardo da Vinci dhe peshin skicën e mjetet fluturues aeroplanit të cilin e ka menduar Leonardo da Vinci ta bënte një gjë të tillë. Nikola Koperniku krijoi teorinë e re mbi ndërtimin e sistemit diellor, duke hedhur poshtë teorinë geocentrizmit të Ptolemeut, sipas së cilës toka ishte e palëvizshme. Në ekran po ishin dy fotografi, dy pamje. Pra e para është sistemi diellor sipas Kopernikut, e njohur si heliocentrizmi, apo dielli në qendër, ndërsa e dyta është sistemi diellor sipas Ptolemeut, geocentrizmi, toka në qendër. Pra këto janë dy teoritë të zbuluara nga Ptolemeu dhe Nikola Koperniku. John Keplere shpallë ligjet e lëvizjes së planeteve. Pra po ishin dy pamje në ekranin e juaj, ku Keplere ka zbuluar që planetet lëvizin rreth diellit në orbitat eliptike në mënyrë të tillë që rrezja që bashkon atë me diellin përfshin në kohë të barabartë syprinë të njëjta. Pra veç peshin e pamjet ku të regojnë që të gjitha planetet sillen rreth diellit. John Keplere ka punuar edhe në të shtresat e larta, pra ju ka shërbyer edhe si astrolog. E kemi një aktivitet të radhës. Për këtë njësi, që është aktiviteti dytë, ju në këtë aktivitet keni me ba, me i rendit, pra arritjet në shkencë gjatë shekujve 15 dhe 16. Pra për tri figura, tri personalitete, pra Leonardo da Vinci, Nikola Koperniku, John Keplere. Pra për tre këta mundoni të shkruani disa prej të arritrave që kanë bërë këta në fushat të ndryshme shkencore. Përparimi i shkencës dhe zhvillimi teknologjisë. Përparimi i shkencës krijoi ide dhe formoi bindje të reja, të cilat filluan të zëvendësonin frymën kishtare që zotronte gjatë periudhës mesjetare. Ndryshimet në teknikë dhe teknologji erdhën si rezultat i shpikjeve në fusha të ndryshme të shkencës. U krijuan anije me pajisje të reja që lehtësuan udhëtimet e vështira oqeanike. Shpikja e shtypshkronjes bërë të mundër njohjen dhe përhapjen ideve të reja dhe arritjeve shkencore në të gjithë shoqërinë evropiane. Në ekran peshini pra makinën për shtypjen e librave, e cila ju ka ndihmuar shoqërisë botërore në këtë periudhë moderne që të ecin tutje në zhvillimet e ndryshme. Dhe për fund e kemi detyrat e shtëpisë. I kemi tri detyra. Detyra e parë thotë: përshkruani mënyrën e jetesës së shoqërisë evropiane. Detyra e dytë ka të bëjë me zbuloni vlerat e Kopernikut, Keplerit dhe Da Vinci-t. Dhe detyra e tretë për këtë njësim si morë është: hartoni një ese me temën universi, duke u mbështetur në arritjet e tre kolozëve të mëdhenj të shkencës dhe sipas të dhënave që gjeni në internet. Pra, kjo ishte detyra e tretë, ku ju përpos tekstit dhe materialet që u shfaqë në ekran, do të mundoni ta shfletoni edhe internetin për të marrë informacione për ta tre kolors për të hartuar këtë esej. Dhe për fund krejt, faleminderit për vëmendje, miru pafshë.